Paradina, e ftoj në skenë. Në do të kite më pest? Në do të zirë. Bravo. E pja do të. Mirë si u gjeta. Mirë se erdhe, faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit shumë të ju. Daot nështë e lodhë të asi të ordhullës, kjo është uj miras fresko, kjo është uj për princa, po është edhe për generala. Fresko pak si pijet. Ti përvojmë. Daot na pi përvojë se dim që edhe ti, edhe Ramushi, jeni shiku së regull të rëtëkës. Ramushi e dashëru lojë me 7 gjysë, edhe ti që ti dikon e dashëru. Unë jam marak se jam gaj me t'i këshyri, po jam ashtë, edhe pëse është televizion publik, ka herë po abitën bëjtojnë shpi publike, po s'ka derë, në më dhejtë, po televizion publikët, po që shtetit financor. Kështu që i shkon mirë ata me konë ma korekt me popull, po si do që tjetë, e drejtë ty në është, na si deputet e kemë për detyrë me mbikëshyrë. General, po thënë që gjatë kohë zgjidhë do të bëjmë mot me deal, po edhe nëse do të bëjmë mot me deal, Ramushi t'i ka hije me konë kryeministër. Valla dhe sot nuk është vërtetu që ka marrë mot me deal, në zakonisht. Po edhe pse ma mot me deal, Ramushi t'i ka hije. Jënë maj zgjedhet kur u ko ftofte, kur u ko terra, në për terra ka ndodhë sa në palidhe, po shpresojmë që kësaj radhe do tjetë më t'i mirë, ta është i qytetarëve ju takon me zgjedhë, po është më i mirë. Si do qoftë, na mendojmë që kandidatë janë më i mirë. Apo ju pëlqen Dauti? Si ti pëlqen e ke zhvdolla, që shdoni, Dauti është një prej, po është generali ma i ri në Europë, i pranum ndërkombëtarisht domethënë gardën e generalit, apo? Faleminderit, po. Është e vërtet. Edhe kohët fundit apo dëgjojmë që kryeministri po fol shumë sene. Ja kish fol dove, po ka zënë Nikëshi tha ka fol tha borxhet e kekut, ty në rastet sociale. Nikëshi më tha që edhe në Bela më kon me to ta fol. Mos janë fushata. Pa kryeministri janë tash në çon dorën, domethënë, po ai po gabon se bën çon dorën veç para zgjedhjeve 4 vjet po harron. Ai shkon mirë kryeministri me kon 4 vjet do është lirë me popull. Po si do të thotë, domethënë, këto janë elektorale dhe lejohet. Marsha e premtimeve lejohet. Realiteti është diçka tjetër, realiteti është kjo që është, Kosova i ka ashtu situata që i ka, buxhetin e ka jashtëzakonisht vogël, edhe pavarësisht gojamel duhet me konë, të na thonë rresht rëmë të fol drejt. Populli duhet me i kallëzu realisht, kryeministri po premton ato që s'ndodh, ka mundësi me konë ma mirë, duhet me menaxhu ma mirë, mirë bën kryeministri që ju e vullnet popullit me këto premtime, po realiteti nuk është bashkë krejt si mas fjalëve të kryeministrit, që nëse ngojmë veç sonde kur folke me miliarda, atër të një më imi thonë kryeministri ku kje që 8 vjetë që si majtë këto premtime, po si do qopë, janë premtime elektorale edhe unë i konsideroj si të leta, jo fort të ngarkume. A nështë ta daut që i kam fitu zgjedhjet me votat vdekurve, apo kuptan? Po silën si të vdekur në përposte? A ko më si? Jo, kryeministri nuk po silët barë si vdekur, në jo shumë dinamik. Jem kone erë në drenas, i kom dëmest mirë, atë pavarësisht, më thënë, drenica konceptohet shumë si e ashpër, po nuk janë krejt ashtu. Ka edhe të ashpër, po një njërës mirë. Në një rast, për e thëmë, qysh ka luda, u knasht në të zjedha, pak, do me thëmë, do komisionera ishin kryeministrit në burg, se u folket diçka që ka bu. Diçka, po. Vakinë për tërë. Të në po bre, po, adin ju kish jetë marak që se kishin taku batë shot Galicin, se kish pa votuë. Problemi ishë, isha me votuë, se kish folë kërkuj. Shpresoj që kësa i radhe spërsëritën ato historijat kësia, po, si do qovë, do me thëmë, zjedhet, do qytetarët me përcaktu, kush është maj miri. Edhe në rrasë se jepin hakin, ja pa të hajrin, kjo punë është garë, ferë, edhe na jemi rival, kur gjo ma shumë. Po nëse Ramushi, jo nëse po sigurët, Ramushi kryeministër Dauti qka? Une personalisht e kom thonë edhe për sëriti, unë s'kom pretendime politike. Edhe nuk jom hi në politikë se unë kom pas qef. Nuk po thomë dhonëshëm, po rëthanat kër unë jom hi në politikë, o konë krejt e detyrushme. Mungesa Ramushi, Tribunali Agës, dalja e me pejburgit, kushtet e lirimit, aleanca në gjenje e fort mirë, pushteti u dheqën për aleancës, formalitet e sapit, në thonë, veshëm, po thëmë me fusnotën e dita ta hirit, se dedi konë Agim Qeku, tash është PDK, më thonë, a i kryeministër, unë jëmë hi ma shumë veç me mujtë me majtë gjallat frymë, të aty në bashkë luftarëve cilët kanë besu në Ramushin, një njeri që fizikisht mungajke, një njeri që e pagujke fakturën pa konë prezent. Edhe nuk rajnë, më thonë, Ahmet Isufi më ka shti në parti, unë jëmë bo kryetari Mahallës, mas pari për Aleancë, për Dragodan, edhe natyrshëm në zjedhë të para në 2007 në Dragodani e ka dhonë votën për Aleancë. Edhe pe aty ka fillu një farforme, më kanë qelë dyrë,
për me bo diçka ma shumë. Jam konë shumë i kënaqur për njerëz që më kanë përkra në ato rrethana, unë s'kum pas përvojë politike, nuk e kum njoft realitetin politik në Kosovë. Unë jam konë shumë i sinqert, ndoshta edhe gabime kum bo herë pe naivitetit ose sinqeritetit, po ajo që është e vërtetë unë s'kam pretendime politike, unë jam shumë mirë ku jam, po edhe mos me konë kur gjo supi. Kështu që nuk e kam atë... Na, pak ma herët me familjarët e tënë, kështë të thonë që gjithë ato akuza për Ramushin, gjithë ato gjykime, sene, gjithmonë i drejtë Ramushi. Bile kështë të thonë që kjo udha Ferizaj Prishtinë. Kështë të thonë familjarë me më konë udha Ferizaj Prishtinë, su kur Ramushi e drejtë për 10 minuta vi. Ajo është, na duhet me ditë rrugën ka e mira. Më thënë, ka qenë një gjakderdje 100 vjetë për një regjimi i cili ka këshyrë me lonë Kosovën pa shqiptarë. Nuk ka qenë vetëm Kosovë, ka qenë në Kroaci, në Bosnjë, fatkeqësisht, më thonë, na ka ra hisë edhe neve, për njëtit njeri. Edhe tendencat e regjimit janë konë me lonë Kosovën pas një njeri që e folë gjuhën shqipe. Nuk është e sodit. Këto politika slave janë konë në Kosovë, ose paktën flasin ku ka pas shqiptarë, se jo veç në Kosovë, se shqiptarë ka pas edhe jashtë Kosovës. Fati na ka ra, me përjetu një gjakderdje shumë të madhe në 98-99, që Ramush Haradinaj i ka pri një procesi. Nuk është konë pak me largu Serbinë për Kosovë. Jo, absolut. Edhe na i kemi dhonë do njerës, shumë njerës, do shta rrët 12.700 pretendohet zyrtarisht që i kemi dhonë, por karshi njerëzve dhe popujve tjerë që kanë fitu liri, nuk kemi dhonë edhe shumë. Jënë dëmtu një kategori, për shumë një familje ka dhonë shumë, edhe ajo është e dhemshme. Ta marim jashartë, ose shkojmë në Rëqak, ose dalim dikun tjetër, dhe më thonë, qëshke, Lubeneqe, Korenice, Meje, ku dushë, më thonë, nëse i marim shemujt, ka familje që u shu, basë. Por kur e marim të nësin, ata që e kem fitu me një qmem, jo bashkë madhë sa për shemull Bosnja, që i ka dhonë 300.000 njerës. Edhe natyrshëm Serbia nuk e ka na luftën, pavarësisht që i ka largu trupat për i Kosovës, ushtarakëve, edhe dhonshëm, sepse na morën mbështetje edhe faktorit ndërkombëtar mes si NATO e SBA, Serbia nuk u nal. Sidomos me logjikën e tyre në 99 rana ne e vërtet, domethënë ata kanë punu permanent që mi dëmtu figurat e caktuar të cilat e kanë prija atë proces. Njëri prej tyre është edhe Ramush Haradinaj. Nuk po them i vetmi, po njëri. Prej shumë tjerëve që kanë bërë punë, edhe është përballë me akuzat pa drejta, cilat edhe janë vërtetuar në organet më të larta botërore drejtësisë. Ajo nuk ka qenë e Ramushit. Se Ramushi nuk ka luftu për me sliru familjen, ka luftu me largu regjimin, edhe sot ku jemi, dhe më thonë, unë e thëmë shpesh, dhe më thonë, akuzat kundër UÇK-s, ndoshta individualisht edhe kanë bo gabime, se për ndodhin edhe sot shere, për ndodhin edhe sot hajni, vrasje, ku di unë, në një luft armatosur popullore, ndodhin sherët, por nëse e marim si koncept luftarak tendencat e UÇK-s, qëllimi vetëm në konë liria. Edhe ajo është në rri, edhe nuk ka çmim tjetër që e çbën ato që e kemi më rri. Pavarësisht ka emi ra dhe i sot, qoftë gjatë luftës, pas luftës, fitoria për neve është e pakontestueshme, është e mirë, nuk jemi ala bashkrejt. Çka pretendoj, ka ala, me thonë kështu bukfalisht, ka qafira që më hojë lirin, po unë jemi bindur që edhe në veri Serbë kanë me kuptu që Serbia është largu për këtu dhe ma mirë është për ta në rrasë e kuptu. Po të bashkë të deshta më lidhë general se ti ke qenë njëre i parë që ke dalë haptas dhe ke tregu botës që ne jemi ushtëria shterimtare e Kosovës, edhe për me bo këtë punë të më konë me siguri shumë trim. Ja shumë bodal. Ja shumë trim. Edhe trimnia po du më tregu me qka motë trimnia. Trim i bje me konë, me dolë me ngu kongë të Lishaqirit Veri Mitrovicës, me zonë, a trim i bje me shku me luftu, me ka pushkën, edhe me luftu, me nder, edhe me dignitet për atë dhejën dhe kumbin tu. Unë jëmë konë një pej trima, se unë ka qenë tre aty. Trimat janë vra, me thonë këta tucat janë një gjallë. Jo, në këvenejtë. Ka trima, lo Kosova, mos me pos, apet prapin. Unë po flasë për periudhën teme, se gjdo kohë ka erojt e vetë. Për shavën pej trima tonë që jemi konë aty, a ju shku është, më i Krasniqi, unë Recep Selimi që jemi konë pak ma tuca, jemi gjallë, po kemi marrë pjesë me trima. Po jemi, shqyqa, proceset ka njëherë dhe nuk të vetin, është si uragan që të ka për parën, nuk jem konë një ideatorë. Nuk jem konë unë që jem shku në Drenic, se unë kom me pas një studio në Prishtinë në 2014 edhe një gazetar ka më vetë mu se të je dalë publikisht se je trem.
Po qashtë, dhe më thonë E asaj rrethane, u kon krejt tjetër, më thonë, neve na u ka detyru aty për aty spontanisht shpejt e shpejt, është pasi mundësi e mirë me ju dalë popullit për parën, falënderisht për shokëve të mi, bashkëluftarëve, qoftë dëshmorë, ose kush janë gjallë, që e kanë vlerësu që edhe unë me konë njone i prej që aty në djembe. Po unë mendoj që qëllimi final ka qenë vetëm ajo që jemi dediku, kauza e shqiptarëve. Unë jam konë një njeri me push, edhe cili do rol që mund kishtë donë e kësha bo. Qoftë korrel, qoftë pastrur, qoftë shofer, qoftë me najnë radë 24 orë, nuk o konë rol e jam se unë e du me konë me 28 në ndorë në binë. Kur jem shku në Laush atë natë, fillimisht në Qarev, në Vojnek, Laush ma vonë, në Prekaz, na jemi shku me luftu. Edhe unë e kom ditë gjani e ndërëni. Ata janë konë pa isë në kesh, janë konë shumë pak burra e djemë. Serbia u konë njarë zakonisht e organizumë, ka pas pa isje sofistikume, teknologjia, folet që është e treta në Evropë e asaj kohë, edhe kanë mëri që djemë të Drënicës me e këthy Serbinë masë. Po gjatë këthimit në brapan, Serbia në gjujtje, në dështem, e ka plagu për vdekje një mësus në shkollën e Laush e Salit Gecin. Edhe unë kur kom ri, nuk e më shefi dhe nuk është marrë me thonë që unë s'kom luftua dhe. Thonë unë kam shku për me vazhdu luftën me bashkëluftarët e mi, po kur e më shku, Serbia nuk ka sulmu ma. Edhe u konë ceremonia e varrimit, ndër miqtanë, si legenda e kona, unë i thamë Adem Jashari, plot tjerë, e kanë lërsu që duhet me konë i djali Dugagjinit, edhe në këtë rast jëmë konë nënaj. Edhe unë i kom lërsu këto merita që mi ka dhonë Drënica, se ata kanë pas bashkëluftarët njaftushëm i qitë në binë. E kështu që ajo i dedikohet ma shumë Muj Krasniqit, i cili është plagu disa herë edhe përfundimisht edhe e ka dhonë jetën. Po ajo në gjare, koj që dojmë 28 në ndorë, koj që dojmë një betej, tu që kësë jashtë zakonisht ashpër, koj që dojmë një mësus, sepse ju e deni në atë kohë mësus të ishin në sistem paralel dhënshëm. Na punonim për shamën e për shkolla, unë vetë isha në zanë, dhe unë e kum shku në gjami, kemi pas si klasë, kemi shku në për familje private. Po shtëpia private. Edhe tash edhe vrasja një mësuesi e kisha ndikimin në masë. Qëllimi vetëm i daljes publike ka qenë me thonë poplet, janë shtirë të gjitha mundësi pasore për me ardhejt e liria. Ska rrugë tjetër, vetëm armatosja poplet edhe lufta. Edhe ashtu ndodhi, përfundimisht, dhe me thonë, ajo dalje publike, sensibilizoj masën edhe u shike që ska rrugë, seriosisht nuk kështë rrugë për pas luftës. A e meriton një doa tërkitje gjatë të heka? General, a po të pëlqen banesat që këna se na të kemë këshi, për ato të kemë ftu, a po të pëlqen banesat që këna ndrejtë? Pak një pyetje kështu. Mire, pas keve që të lutën, shtë që nga kënë gjënë. Lutën të ki ara, për shtë të këna. Se, ti për di që nga mborë me për sponsorëve, për di si emision, edhe kemi një farë sponsorit tri që ka i kohët fundi për e ndërtën banesat, Nura Grup është, Faruk Nura. Edhe është një, ka qenë edhe pjesë marrës në luftë. Nëse është i familjes Nura, nëse s'ga bëjë, një djali tyne është i plagosën